Sipas statistikave të publikuara nga Eurostat, rezulton që Shqipëria është vendi më i varfër në Europë. Sot do të pyesim qytetarët cilat janë shpenzimet më të mëdha në familjet e tyre, cili është produkti që i vret më shumë nga ana ekonomike dhe më i shtrenjtë për ta që nuk mundet ta blejnë, dhe rritja e pensioneve, indeksimi bërë nga qeveria së fundi, a i mjafton për përballuar rritjen e çmimeve. Pa përjashtim të gjitha ushqimet, i gjithë shporto, duke fillu nga buka. Cilësia bukës është mizerje fare, sepse nuk bie se çka grur, sepse AKU-ja nuk funksionon. Detyrimisht mishi. Pra, vendi më i fundit në Europë do të ngjelmë edhe në botë biles me këtë qeverisje që kemi ne. Të gjitha ushqimet janë shtrenjtë. Duke fillu nga ja më elementare, më kryesore dhe deri më shumë mishi është. Dhapëria është ekstreme. Ky popull, me gjithë të të mira që ka, me gjithë të pasuri mbi toksore, nën toksore, bukurie, po të gjithë të që të tem, tjetë ka që bafër. Po, mishi, 15.000 lek kili është skandal. Nuk është dita e punës 15.000 lek këtu. Mishi e bërmetat, ato janë më të shtetit. Rritja e qeverisë që bëri për pensionet, ishte mjaftueshme? Shko, mërë që rritje boni, pa ajo tolë me ne. Vare se mësë njerëzve që ka kapacitet e familjës. Për dytë moshuar, për shumë, sa mund t'i duen? Mjafton pensioni që marrin? Pensioni që marrin në nuk mjafton falë. Me 150.000, 160.000 pensioni për shumë. Indeksimi që bëri qeveria, lidhe me pensionet, mjafton? No, jo. Ajo është, si të them, unë një ignorim i këti poplit, është një ironi, është gjitha të fjatë imban mërna. Sepse ajo nuk delë për të kompensuar, për të marrë një medikament. Shtrejtë janë, dopta janë, janë gjithë këta, nuk është punë sërës vetëm i shtrejtë, e në dopta është. Magazin të botës vinë tu. Ne arëgjëm për ushqim, sepse do mbjetosh, detyrimisht, do jetosh, është nevoja primare e njeriu, ushqimi dhe veshja. Veshja mund të blesh atë përdorën edhe. Ushqimi detyrimisht do e blesh në market, aty ku është për gjithë. Të gjitha të shtrejtë janë. Duke e marrë gjenë që nga buka deri të fundit, lere me përmishin nuk bëhet fjallë. Që në mishin e shekerin e urizin e vaj makaronat të gjitha. Por rritja pensionave që bërë qeveria, është mjaftueshme? Për mjaft nuk është. Po që mbuloj më bi? Ne në vetë gjithë, edhe krypën e vetë. Me rogot që kemi ne së mblim në krypën, jo tjera. Por të them që nja të 20% që i kënje për ushqime të pagës. Sa ju duhen ju që të mbjetonin fund muajit? Unë po them paktën 400 euro për person duhen. Minimum duhen edhe sepse ke ujë, ke drita, ke ushqim, ke veshmathje. Të gjitha llogarit jetesë e përditshme. Po minimi mesatare do 1 milion lekë për dalë. Mjafton këtu në Shqipëri me rrogat? Po duke shtrënguar pak. Të vetë të 400 euro për njëri. Dhe vetë, realisht vetë. Mishin e ma e blem rallë. Mishi që, po të pjusë që shqiptarët, mishin e blem shumë rallë. Kjo është e vërtet. Ma mirë të shkohë në pazar, thëtë maja 2-3 artikuj të tjerë, sa të marë mishë edhe të kime me në kile mishëpi. Më për para kur që koha e monizmit, kishë e mishë, po s'kishë lejka. Tani është e kundër, da? Tani ka mishë, po s'ka lejka.